Welcome. Welcome. Mirë se erdhe. Mirë se erdhët. How was your day? How was your day? Si të shkoi dita? Si ishte dita jote? How is the weather today? How is the weather today? Si është koha sot? Si është koha sot? It's sunny. It's sunny. Është me diell. Është me diell. Everything's ready. Everything's ready. Çdo gjë është gati. Çdo gjë është gati. Excellent. Excellent. Shkëlqyeshëm. Shkëlqyeshëm. Can you please translate this for me? Can you please translate this for me? A mundesh të ma përkthesh këtë të lutem? A mundeni të ma përktheni këtë ju lutem? I don't speak very well. I don't speak very well. Unë nuk flas shumë mirë. Unë nuk flas shumë mirë. I don't understand. I don't understand. S'po kuptoj. Nuk kuptoj. Can you please repeat it? Can you please repeat it? A mundeni ta përsëritni ju lutem? A mundesh ta përsëritësh të lutem? I'd like to go for a walk. I'd like to go for a walk. Do më pëlqente të shkoja për një shëtitje. Do më pëlqente të shkoja për një shëtitje. I'm thirsty. I'm thirsty. Kam etje. Un kam etje. I'm hungry. I'm hungry. Kam uri. Un kam uri. I've never seen that before. I've never seen that before. Se kam parë ndonjëherë atë gjë. Se kam parë ndonjëherë këtë. Right here. Right here. Këtu. Këtu. Right there. Right there. Atje. Atje. See you tomorrow. See you tomorrow. Shihemi nesër. Shihemi nesër. See you tonight. See you tonight. Shihemi në mbrëmje. Shihemi në mbrëmje. It smells good. It smells good. Mban erë të mirë. Mban erë të mirë. It smells bad. It smells bad. Mban erë të keqe. Mban erë të keqe. It looks great. It looks great. Duket shumë e mirë. Duket shumë e mirë. You're very nice. You're very nice. Ti je shumë i mirë. Ti je shumë e mirë. Your things are all here. Your things are all here. Gjërat e tua janë të gjitha këtu. Gjërat e tua janë të gjitha këtu. Please write it down. Please write it down. Të lutem shkruaje. Të lutem shkruaje. Where is the airport? Where is the airport? Ku është aeroporti? Ku është aeroporti? Where is the hospital? Where is the hospital? Ku është spitali? Ku është spitali? Where is the bus station? Where is the bus station? Ku është stacioni i autobusave? Ku është stacioni i autobusave? Where is the supermarket? Where is the supermarket? Ku është supermarketi? Ku është supermarketi? Welcome. Welcome. Mirë se erdhe. Mirë se erdhët. How was your day? How was your day? Si të shkoi dita? Si ishte dita jote? How is the weather today? How is the weather today? Si është koha sot? Si është koha sot? It's sunny. It's sunny. Është me diell. Është me diell. Everything's ready.
Everything's ready. Çdo gjë është gati. Çdo gjë është gati. Excellent. Excellent. Shkëlqyeshëm. Shkëlqyeshëm. Can you please translate this for me? Can you please translate this for me? A mundesh të ma përkthesh këtë të lutem? A mundeni të ma përktheni këtë ju lutem? I don't speak very well. I don't speak very well. Unë nuk flas shumë mirë. Unë nuk flas shumë mirë. I don't understand. I don't understand. S'po kuptoj. Nuk kuptoj. Can you please repeat it? Can you please repeat it? A mundeni ta përsëritni ju lutem? A mundesh ta përsëritësh të lutem? I'd like to go for a walk. I'd like to go for a walk. Do më pëlqente të shkoja për një shëtitje. Do më pëlqente të shkoja për një shëtitje. I'm thirsty. I'm thirsty. Kam etje. Un kam etje. I'm hungry. I'm hungry. Kam uri. Un kam uri. I've never seen that before. I've never seen that before. Se kam parë ndonjëherë atë gjë. Se kam parë ndonjëherë këtë. Right here. Right here. Këtu. Këtu. Right there. Right there. Atje. Atje. See you tomorrow. See you tomorrow. Shihemi nesër. Shihemi nesër. See you tonight. See you tonight. Shihemi në mbrëmje. Shihemi në mbrëmje. It smells good. It smells good. Mban erë të mirë. Mban erë të mirë. It smells bad. It smells bad. Mban erë të keqe. Mban erë të keqe. It looks great. It looks great. Duket shumë e mirë. Duket shumë e mirë. You're very nice. You're very nice. Ti je shumë i mirë. Ti je shumë e mirë. Your things are all here. Your things are all here. Gjërat e tua janë të gjitha këtu. Gjërat e tua janë të gjitha këtu. Please write it down. Please write it down. Të lutem shkruaje. Të lutem shkruaje. Where is the airport? Where is the airport? Ku është aeroporti? Ku është aeroporti? Where is the hospital? Where is the hospital? Ku është spitali? Ku është spitali? Where is the bus station? Where is the bus station? Ku është stacioni i autobusave? Ku është stacioni i autobusave? Where is the supermarket? Where is the supermarket? Ku është supermarketi? Ku është supermarketi?